flasim për Tiranën, mund të themi që ka një listë gjatë me monumente dhe objekte kulturore që janë të shpërndara rastësisht në për të gjithë qytetin, gjë që e bën surprizues këtë fakt për shumë vizitor. Objekte nostalgjike të komunizmit gjenden afër ndërtesave moderne, me fasada xhami, me bare trendy, e nga ana tjetër edhe me dyqane shik. Influenca otomane, italiane apo staliniste patjetër që kanë ndikuar jashtëzakonisht shumë dhe mund të theme se është prezente pa ndonjë rregull specifik, gjë që bën argëtimin akoma edhe më eksplorues. Nga ana tjetër mund të theme se ja ku jemi sot. Shikoni pak se ku jemi ndalur sot. Ka qenë një ndër hapësirat më problematike në Tiranë. Sot është ndriçuar dhe shumë e pastër. Ka hapësira publike që gjelbërohet e kur ndodh kjo pastrohen apo mbushet me ndriçim edhe me vepra arti, mund të themi se edhe simbolika kthehet në një aset për qytetin. Monumenti i Mirësisë. Ky monument është i përbërë siç mund ta shikoni nga 700 pllaka. Është i vendosur pranë bibliotekës kombëtare. E nga ana tjetër, vepra është prodhuar në Itali dhe mund të themi se është krijuar nga një arkitekt britanik, që simbolizon sigurisht edhe marrëdhënien e Mirësisë që kemi ne me popullin e Kuvajt. Është konceptuar si një ambient relaksues për njerëzit në ato ditët e nxehta të verës dhe ka ngjyrat e flamurit të shtetit të Kuvajtit, të krijuar kështu për misin dhe bashkëpunimin mes dy vendeve. Një monument i dhuruar qytetarëve shqiptar nga shteti jon mik Kuvajt, i cili ka investuar për zhvillimin e Shqipërisë që nga viti 1993. E nga ana tjetër mund të themi që ka një lidhje të jashtëzakonshme me transportin. Ndihmat e ofruara nga organizatat humane kuvajtane për Republikën e Shqipërisë kanë tejkaluar vlerën e 60 milion euro. Një nga projektet më të rëndësishme të transportit, ai rrugës bregdetare të Vlorës, mund të themi se është kredituar pikërisht nga fondi kuvajtan. Mund të themi gjithashtu se Kuvajti gjendet në mes të Arabisë Saudite dhe Irakun. Rreth 57% e popullsisë së Kuvajtit është arabe dhe 39% është aziatika. Datat 25 dhe 26 shkurt shënojnë dy ngjarje shumë të rëndësishme për shtetin e Kuvajtit, pavarësinë e vendit dhe çlirimin. Këtë vit kanë mbushur plot 62 vjet nga pavarësia e Britanisë së Madhe që kishin ndaj atyre dhe 32 vjet nga çlirimi i ushtrisë poshtuese të Saddam Husseinit. Nëse lini takim në këtë monumentin e Mirësisë, kujtoni se ngjyrat që kanë 700 pllakat e vendosura atje tej, që ju shikoni pas shpinës time, simbolizojnë flamurin e shtetit të Kuvajtit, ku patjetër mund të themi se ne jemi shumë mirënjohës e nga ana tjetër diçka shumë të rëndësishme, një shtet me popullaca ne, por me bujar pafund, dhe patjetër që ne ndihemi mirënjohës. Urojmë që t'jeni kënaqur në këtë rubrikë. Ju kemi dhënë disa informacione të rëndësishme sepse çdo ditë kalojmë në rrugët e qytetit tonë të Tiranës, të kryeqytetit, ku banojmë, punojmë, studiojmë dhe shpenzojmë shumë ditë tona të jetës tonë dhe nuk dimë disa gjëra shumë të rëndësishme. Kështu që kur t'jeni takim këtu te monumenti i Mirësisë, kujtoni Next. This is waning, is this entertaining? My patience is waning.